Me afrimin e festave të fundvitit, rritja e çmimeve të produkteve të shportos festive është bërë një fenomen i përvitshëm. Ajo që bie në sy dhe që prek direkt buxhetin e familjeve janë produktet ushqimore. Nga një vëzhgim i InNews, konstatohet se gjatë ditëve të fundit çdo produkt ka shënuar rritje çmimi. Qytetarët veçojnë portokallet dhe mandarinat, që kanë postuar rritje të menjëhershme, ndërsa frutat e thata shikohet se mbajnë rekord. Çmimet të larta janë. E them këtë se njerëzit kur kanë fest duan të marrin më shumë gjëra, më lirë, më shumë mirë, po për festat në vend që të ullën ngrien. Mora një qikë sa u linë stafida, 2-8.000 lekilja, ja ktheva. Po janë rritur me mandarina, me portokale, me mollë. To që do marim. Ja këtu bleva unë për shembull, mu duken të krypura fiqë, po hajtë ma se dëshira e madhe nga paksa për t'i provu. Për pensionet tona të shtrejnë janë me folë realitetin. Edhe pse disa prej tyre thonë se nuk kanë kryer ende pazarin për ndrimin e viteve, ata kanë hasur në rritje të produkteve ushqimore. Zakonisht a shumë do të kenë evi, po jemi detyruar për t'i bler për këtë periudhë. Me pak dhimbje, po do përballohen. Majme. Nga vëzhgimi që bëri InTV, çmim të lartë ka dhe qepa dhe patatja, si asnjë vit tjetër. Një kilogram qep shitet nga 120 deri 150 lekë të rinj kilogrami. Jashtë kamerës, tregtarët thonë se çmimi i lartë i qepës është pasi mungon prodhimi vendas dhe ai importohet nga jashtë.